I shpallur në kërkim për një sër veprash penale, Milan Radojčić ka mundur t'i shpëtoj policisë së Kosovës duke u larguar në drejtim të Serbisë. Ai është pikasur nga efektivët e policisë të cilët nisën procedurat e verifikimit ndaj tij. Në këtë moment ai u largua me automjetin e tij, teksa policia u vendos në ndjekje. 51 vjeçari njihet për të shkuarën e tij kriminale, madje cilësohet si zoti i veriut. Serbi akuzohet për ngjarjet e dhunshme të regjistruara në veri, por gjithashtu dhe për vrasjen e politikanit serb në Kosovë, Oliver Ivanović. Mediat raportojnë se asnjë vendim nuk merret në tri komunat me shumicë serbe në veri, pa marrë më parë miratimin e tij. Radojčić ka nën kontroll edhe listën serbe, jo vetëm kaq, por ai ka mbështetur dhe presidentin Vučić, madje duke bler vota për këtë të fundit. Dhuna e shkaktuar prej tij nuk njeh ndalesë ku grupi urdhëruar prej tij dhunoi efektivët e policisë kosovare në veri. Ata kishin shkuar për të sekuestruar disa materiale që poregjistronin popullsinë serbe, por sapo Radojčić u njoftua nisi sulmin. Sulmet ndaj automjeteve ishin të shpeshta, madje dhe ai ndaj Oliver Ivanović, që i shkaktoi vdekjen. Grupi i Milan Radojčić kurente sulme me granata ku nuk zbuloheshin autorët. Serbia i mohoi të gjitha akuzat duke pohuar se ai nuk ka aspak lidhje me ngjarjet në fjalë. Para disa javëve Shtetet e Bashkuara e sankcionuan atë dhe disa zyrtarë të tjerë të listës serbe.